Saad bin Muav ishte prisi i Benu Abd El Eshel nga fisi Efs në Medin, ndërsa Umeje ibn Kalef ishte prisi i Benu Gjuma nga Kureshët në Mek. Ata ishin miq me njëri tjetrin dhe shpesh këmbenin vizita midis tyre. Kur Umeja shkonte për në Sham, nëse kalonte në për Medin, a i shkonte në shtëpinë e Saadit, dhe kur Saadi shkonte në Mek, a i shkonte tek shtëpia e Umejes. Kur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam emigroi për në Medin, Saadi shkoi në Mek për të bërë umren. Ndërkohë, ai ishte bërë musliman, ishte besuar të dërguarin e Allahut dhe tashmë ai zbatonte porositë e tij dhe qëndronte në krah të tij. Kur mbërriti në Mek, shkoi te miku i tij Umeje bin Kalef. Pastaj i tha: "O Ebu Safwan, shiko, më gjej një orar kur qapja të jetë e lirë nga njerëzit që të bëj tavafin." Umeje i tha: "Prit deri në mesditë, kur njerëzit janë të pavëmendshëm." Kështu Umeja doli bashkë me të afër mesditës, kur njerëzit zakonisht shkojnë në shtëpitë e tyre, për shkak të nxehtësisë së madhe në Mek. Umeja nuk mendoi se mund të takoni njerin në këtë orë të ditës në qabe. Ndërsa Saadi ishte duke bërë tavafin rreth qabes, Ebu Xhejli vjen tek ai dhe i thotë: "Kush është ky që bën i sigurt tavaf rreth qabes?" Saadi, që ishte një njeri fisnik, i cili nuk fshihej kur thirrej, tha: "Unë jam Saad bin Muav." Ebu Xhejli tha: "A nuk je ti që po shëtit lirshëm nëpër Mek? A nuk jeni ju që keni strehuar Muhammedin dhe shokët e tij? A nuk jeni ju që keni thënë se do t'i ndihmoni dhe do t'i përkrahni?" Saadi tha: "Po." Ebu Xhejli tha: "Pasha Zotin, po të mos ishe me Ebu Safwanin, nuk do të kthehesh e shëndosh në familjen tënde." Saadi me zë të lartë i tha: "Pasha Zotin, nëse më pengon nga kjo, do të pengoj nga ajo që është më e vështirë për ty, rruga jote nëpër Medinë, rruga për në Sham." Umeja i tha Saadit: "Mos e ngri zërin kundër Ebu El Hakemit, sepse ai është zotëria e kësaj lugine, lugina e Mekës." Saadi dhe Ebu Xhejli shkëmbyen fjalë të forta dhe kërcënuese ndaj njëri tjetrit. Umeja e kapte Saadin për krau dhe përsëriste: "Mos e ngri zërin kundër Ebu El Hakemit, sepse ai është zotëria e kësaj lugine." Saadi u zemrua me Umejan, pasi ishte më e drejtë që ai të mbështeste mikun dhe shokun e tij që kishte ardhur mysafir dhe të mos lejonte Ebu Xhejlin të komunikojë me të në këtë mënyrë. Prandaj vuri dorën në kraharor dhe shtyu duke i thënë: "Na lëro, Umeje, sepse unë kam dëgjuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam duke thënë: Ata do të vrasin ty." Umeja tha: "K, mua?" Saadi tha: "O." Umeja tha: "Ku? Në Mek?" Saadi tha: "Nuk e di." Umeja u trëmb shumë dhe tha: "Pasha Zotin, Muhamedi nuk gënjen kur flet." Kur u kthye te gruaja e tij i tha: "O Ummu Safwan, a i di se qëfar më kanë thënë vëllai im nga Jathribi, Medina?" "Qëfar të ka thënë?" A i tha: "A i tha se Muhamedi i paska lajmëruar se ata do të më vrasin." Unë e pyeta: "A në Mek?" A i më tha: "Nuk e di." A i o i tha: "Muhamedi nuk në lë, pasha Zotin, Muhamedi nuk gënjen kur flet." Umeja tha: "Pasha Zotin, kur nuk do të largohem nga Meka." Kur erdi dita për të dalë në betejën e Bedrit, Ebu Xhejli mobilizoi njerëzit duke thënë: "Shpëtojeni karvanin tuaj." Këtë rast, ai e pasi një shans dhe mundësi të mirë për të mobilizuar Qureshët për të luftuar kundër të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe kështu të zhduket nga rrënjët i dërguarit të Allahut bashkë me mesazhin e tij. Umejes nuk i hiqej nga mendja ajo që kishte dëgjuar nga miku i tij Saadi, kështu që ai vendosi të mos dilte nga Meka për në Bedër. Ebu Xhejli erdhi te Umeja dhe i tha: "O Ebu Safwan, ti je zotëria i banorve të kësaj lugine. Nëse njerëzit shohin se ti nuk merr pjesë, pas ata nuk marrin pjesë. Prandaj hajde me ne, udhëto një ose dy ditë." Kështu Ebu Xhejli nuk e la rehat derisa Umeja i tha: "Mirë, do të blej deven më të mirë në Mek. Këtë do ta përdorte për t'u arratisur me shpejtësi në rast nevoje, sapo të kishte diçka të papritur, që të mos arrinte për ta kapur askush." Pastaj i tha gruas së tij: "O Ummu Safwan, më bëj gati." Ajo i tha: "O Ebu Safwan, a harrove që të ka thënë vëllai yt nga Jathribi?" Ai u përgjigj: "Jo, nuk kam harruar. Unë do të shkoj në luftë, por thjesht do të dal me njerëzit deri në një farë vendi."
U meja bleu dhe vend dhe unis me njerëzit, dhe sa herë që ndaleshin diku, a i që ndronë të prandeves të ti. Shtu veproi deri sa mbërritën në bedër. Beteja filloi. Allahu e ndihmoi të dërguarin e tij, sallallahu alejhi ve sellem, dhe besimtarët, kështu që ata triumfuan ndaj mushrikëve, të cilët u mundën, dhe prisit e tyre u vranë njëri pas tjetrit. I pari që u vran nga prisit e mushrikëve ishte Ebu Xehli, i cili e nxiti Umejën të merrte pjesë në luftë. Umeja pa me sytë e tij humbjen e madhe që posuan njerëzit e tij. Ai pa gjithashtu prisit e mushrikëve, teksa bien njëri pas tjetrit në meydanin e betejës. Kur betejë po mbaronte, Bilal bin Rabah vurire Umejën që dikur kishte vuajtur torturat më të njerëzore prej tij, kur kishte qenë skllav i tij në Mekë. Bilal i thirri një grup nga ensarët dhe u vërsul drejt Umejës duke thirrur: "Umeje bin Kalef, nuk ka shpëtim për mua nëse shpëton ai." Ata e arritën dhe e vranë. Bilal ishte prej atyre që mori pjesë në vrasjen e tij. Kështu përfundoi Umeja, ashtu siç kishte paralajmëruar i dërguari Allahut sallallahu alejhi wasallam. Pejgamberi kishte paralajmëruar se ensarët do të ishin ata që do ta vrisnin Umejën, dhe ashtu ndodhi. Por Umejën kjo ishte vrasje shumë e hidhur, sepse pak më parë i pa humbjen e madhe dhe disfatën që posoi ai dhe njerëzit e tij. Kurse tani ai ishte ensarët e kibërsulen për ta vrarë, ai vritet para Bilalit, të cilin e kishte torturuar me duart e tij. A nuk ishte për Umejën ky një tmerr i vërtet? Ishte të drejtë se Adi, i cili me sytë e tij i pa këtë ngjarje të thotë: "Kjo është ajo që Allahu dhe i dërguari i tij na premtuan neve, e Allahu dhe i dërguari i tij e than të vërtetën." 1. Ajo që të rejtë vëmëndje në këtë ngjarje është bindje e sigur që mushrikët kishin në fjallën e të dërguarit e Allahut sallallahu aleyhu e salem. Të thot haptazi Umeje, po ashtu dhe grueja e ti. Kjo duke qarë gjithashtu në masat që Umeje mori, por dhe në paralajmërimin që i bënë shoqja. Ky është një argument që vërteton në një rënan sinqeritetin e pejgamberit sallallahu aleyhu e salem, dhe në anën tjetër të regon se mohimi i tyre ishte çështje inati, ashtu si që përshkruan ajeti kuranor: "Ata nuk të gënjejnë ty, por ata mizor mohojnë argumentet e Allahut." Sa e çuditshme është me këta njerëz. Ata i besojnë fjalës së pejgamberit kur është çështja për jetën e tyre. Paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, dhe janë të bindur se ajo ka për të ndodhur. Nga ana tjetër nuk e besojnë fjalën e tij kur ai thotë: "Unë jam i dërguari i Allahut." A mund të mendohet se pejgamberi thotë vërtetën për jetën e tyre dhe gënjen kur flet në emër të Zotit? Jo. Por kjo është një mospërputhje e qartë arsyetimesh në vetet e tyre. Dhe, edhe pse bindshëm, të besueshëm në to, se ishin nga Zoti, i mohuan në mënyrë të padrejtë dhe me mendje madhësi. 2. Vëmëresë marrëdhëniet njerëzore ndërmjet muslimanëve dhe mushrikëve vazhduan. Për muslimanët hyrja në Islam, pranimi i tij, besimi dhe bindja ndaj tij, distancimi nga paganizmi dhe politeizmi, nuk nën kuptoi asnjëherë ndërprerjen e marrëdhënieve njerëzore, si miqësia, vizita dhe mikpritja. Kështu, vizitat ndërmjet Saadit dhe Umejes vazhduan edhe në Islam, madje edhe pas emigrimit për në Medinë dhe pas marrëveshjes së ensarëve për mbrojtjen e muslimanëve. Po ashtu vazhdoi edhe për kujdesja ndaj të afërmve dhe pasurisë, siç ndodhi ndërmjet Umejes dhe Abdulrahman ibn Elaufit radhiyallahu anhu. Kështu që Umeja ishte ai që ndoqi punët e Abdulrahmanit në Mekë dhe Abdulrahmani ishte ai që ndoqi punët e Umejes në Medinë. Muslimanët janë pjesë e shoqërisë njerëzore. Ata bashkëpunojnë me të tjerët mbi bazën e moraleve dhe ndjenjave më të larta njerëzore. Ata asnjëherë nuk e panë se të jesh musliman do të thotë të mbyllesh në vetvete dhe të izolohesh nga shoqëria. 3. Në këtë hadith ka një mrekulli profetike të dukshme. Ensarët ishin në Medinë kur pejgamberi sallallahu alejhi wasallam u tha publikisht se ata kishin për ta vrarë Umeje bin Kalefin, ndërsa Umeje ishte në Mekë dhe askush nuk e dinte se si, kur dhe në ç'vend do të ndodhte një gjë e tillë. Po si kur Umeja të vdiste në shtratin e ti, i dërguari Allahu sallallahu aleyhi ve sellem po fletë për një ngjarje që akoma nuk kanë ndodhur, por pejgamberi, i cili nuk fletë vetë se të vërtetën, lajmëroj nga Zoti i ti, prandaj dhe shokët e ti e besuan të bindur në fjallën si i dërguar prej Allahu të madhërishëm. Akoma nuk ishte kaluar një vit kur Umeja me ushtrinë e mushrikëve dolën në bedër me mendje madhësi dhe për dy faqësi nga njerëzit. Këtu Umeja u vra nga shpatat e ensarve. Ati nuk i bëri dobi as kujdesi i tij, as deveja më e shpejtë që bleu në Mekë. Këtu u realizua paralajmërimi të dërguarit të Allahut sallallahu alejhi ve sellem për Umejen, ndërsa mushrikët i kapin dëshkimi për armiqësinë që i shpallën së vërtetës. 4. Këtu shohim aftësinë e Ebu Xehlit në joshin dhe tërheqjen e Umejes për të dalë në Bedër, me gjithë kujdesin e tij të jashtëzakonshëm për të mos dalë jashtë Mekës. Ai friu në turi dhe i ndezi krenarinë dhe arrogancën e tij ditën kur i tha:
o e busavan. Ti je zotrie I banorve të kësaj lugine. Nëse njerëzit shohin se ti nuk merr pjesë, as ata nuk marrin pjesë. Ata e mashtroj me prestigj dhe me pozitë, dhe se të gjithë njerëzit të ndjekin ata. Pastaj e mashtroj përsëri kur I tha ta shoqëron të ushtrin një ose dy ditë. E bugjeri e dinte se Umeja nuk mund të ecte me ushtrin për një ose dy ditë dhe pastaj të hipte mbi deven e tij para syve të ushtrisë për të thënë atyre se unë do të kthehem në Mekë, ndërsa ju vazhdoni rrugën tuaj për në fush betej. Vdekja dhe coptimi në tehun e shpatave do të ishte më e lehtë për të se sa ike në këtë mënyrë. Prandaj Umeja nuk u kthye dot pas udhëtimit një apo dy ditë, por vazhdoi rrugën e tij për të gjetur pikrisht atë që kishte frikë dhe druhej se mos I ndodhte. Ai që e mashtroi duke ngacmuar përmendje madhësi, ishte Ebu Xheli me një aftësi djallëzore të jashtëzakonshme. Kjo na jep të kuptojmë se prisit e djallëzisë nuk është se ju mungon zgjuarësia, përkundrazi, ata kanë aftësi dhe shkatësi të larta, madje të çuditshme për të arritur të komunikojnë dhe të ndikojnë tek të tjerët. Por për fat të keq, këto aftësi I kanë vënë në dispozicion të provokimit dhe devijimit të njerëzisë. Kur vjen momenti I përjetimit të ndëshkimit për ta dhe për ata që u alan në dorë dhe u abesuan udhëheqjen, nuk I bën dobi asnjërit, as shkatësia, as mençuria, dhe as fakti që morën të njëjtin përfundim. 5. Ajo që bie në sy në personalitetin e Saadit është harmonizimi I shkëlqyeshëm midis urtësisë dhe guximit. Në një ran, vetë Saadi kërkoi një moment të përshtatshëm për të kryer tavafin rreth qabes, larg syve të njerëzve. Nuk është se ai synonte të përballej, aq më tepër të konfrontohej me njerëzit kur e dinte se sa e ndjeshme është situata për kurejshët në Mekë. Por kur ai dëgjoi thirrjen e Buxhelit, nuk u përpoq të fshihej, as nuk shfaqi dobësi para thirrjes së tij. Përkundrazi, ju përgjigj me qetësinë më të madhe dhe në kulmin e krenarisë me një guxim të patundur. Ai foli në mënyrë të drejtë për drejtë, duke mbrojtur me guxim kauzën e tij përballë armikut. Ai dha përgjigjen e duhur çdo detaj të kësaj ngjarje. 6. Siç dhe vërtetohet nga situata, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam I jep leje një të riu në moshën 30 vjeçare, I cili nuk ishte më shumë se 3 vite që kishte pranuar Islamin. Të udhëtoj nga qyteti Medinës ku ishte pejgamberi për në Mekë, e cila ishte mbushur plot me idhuj dhe paganizëm, aty ku ishin armiqtë të përbetuar të të dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ai nuk pati frikë për Saadin. Ai nuk pati frikë se mund të joshet apo të sprovohet. Ai nuk ishte në merak as për besimin e tij, as për fenë e tij. Saadi u sol në Mekë në atë mënyrë që po ta shikonte I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam do të gëzohej jashtë mase nga fuqia, guximi, qëndrueshmëria dhe urtësia që ai tregoi. Kjo na tregon neve më së miri strukturën e fortë shpirtërore, intelektuale dhe fizike me të cilin ishin gatuar dhe brumosur sahabët. Allahu qoftë I kënaqur mbi tyre. Kjo duket qartë besimi dhe bindja që I dërguari sallallahu alaihi wasallam kishte tek personalitetet dhe bindja e tyre. Kujdesi për edukimin dhe formimin e tyre nuk nënkupton mbajtjen e njerëzve pranë vetes për t'i mbajtur nën kontroll dhe nën mbikëqyrje të vazhdueshme.